Δεκάτι νύχτες που δεν έχουν άστρα. Tykën të argrek, tëftuar për të kënduar në lokalet me muzikë të Sarandës, gjatë fundjavës, të dielën janë kapur në pikën kufitare të Kakavijës, në kthim për në Greqi, me 63.5 kg marijuan për ta trafikuar atë në drejtim të shtetit Helen. Policia Gjirokastrës raportoi arrestimin e 27-vjeçarit Panajotis Markopoulos dhe 30-vjeçares Anastasia Vogjaci, pasi në automjetin e tyre tip Seat me targa IPP 3885 në një vend të fshehtë kishin fshehur drogën e ndarë në 95 pako. Nuk dihet nëse dy këngëtarë të njohur në vendlinjen e tyre të kenë patur për objekt trafikimin e mirëfill të drogës, duke bler atë në Shqipëri, apo ajo ka qenë pjesë e pagesës së tyre për netët që kanë kënduar në Sarandë dhe në Gjirokastër. Dy këngëtarët grek kishin hyrë në territorin shqiptar nga pika kalimit të qafë Botës dhe kanë tentuar të dalin bashkë me sasinë e drogës të fshehur në makinën e tyre para ditën e të dielës. Markopoulos dhe Vogjaci vetëm javën e kaluar kanë hyrë dy herë në Shqipëri për të performuar në lokalet me muzikë në Sarandë dhe Gjirokastër. Money move on.